Shtohen hapësirat e gjelbërta në kryeqytet. Bashkia e Tiranës në bashkëpunim me banorët, përfaqësues të shoqërisë civile dhe trupit diplomatik ka rikthyer në normalitet ambientet në bllokun e banimit pranë pallatit me shigjeta në Tiranë. Nënkryetari i Bashkisë së Tiranës, Eno Bozdo, është i mendimit se ky projekt synon shëndërrimin e të gjithë hapësirave që prej vitesh janë lënë arrezë të cilat janë kthyer në gangren për qytetarët. Nga një shesh që krijonte vetëm zhurm, ndotje, rrëmuj, pse jo edhe konflikte mes banorëve, është kthyer në një hapësirë të gjelbër, hapësirë rekreative, model. Dhe është ky rasti për të promovuar këtë model, këtë model shumë të mirë bashkëpunimi që të themi të drejtën ne pak e gjejmë në Tiranën tonë sot. Problemi më i madh i Tiranës sot është bashkëpunësia dhe mënyrën se si ne banorët, do unfuzoj veten time, sillemi me hapësirat e përbashkëta. Bashkia ka premtuar shtrirjen e këtij projekti në shumë zona të tjera në kryeqytet.